Pemë nuk i lemi prej. Ne i mjellim, ti do mi prej. Ky është mesazhi që dëshironin të përcillnin banorët e Laknasit këtë të diel, në shenjë proteste për thertoren që kërkohet të ndërtohet aty. Që të ta marrin vesh, që këtu ne e pastrojmë, e mirëmbrajmë, mbjellim, kemi vite, se në qofë se kjo mirëmbajt vetëm një dite, këto mbeturinat e Tiranës e na vinë gjithë nga lumi, do ne kishin ardhur në shtëpi, jo këtu. Përveç kësaj, ata larguan edhe mbetjet që kishte sjellë lumi. Mbrapa nesh ndodhet lumi më i ndotur i Evropës, është lumi i Ishmit. Ne jemi sot së bashku me një organizatë mjedisore, ne të rinjët jemi bashkuar një iniciative të banorëve të zonës për ta mbrojtur lumin e Ishmit. Këtu duhet të ndërtohet një thertore dhe ne i themi jo thertores, por i themi po pyllit, i themi po një mjedis më të pastër. Mos a kenë vetëm mundin të na vendosin masa mbrojtëse në fytyrë, por edhe të vendosin edhe disa masa mbrojtëse për lumin, se është vërtet një krim mjedisor. Banorët shprehen se prerja e pemëve u rrezikon shembjen e shtëpive nga erozioni që do fësoj toka. Bëhet diçka që se këtu një sa afër janë familjet për shembull, për familjarët është një gjë vdekjeprurse. Që më bën ndërtesë se këtu lumi kalon dahan, po s'pat pem, lumi e grynë. Ka e grynë lumi dhe janë shtëpijat. Ambientalistët propozuan që data 7 shkurt të shpallet dita e lumit të Ishmit dhe çdo vit aty do të ndërmerren nisma të tilla.